Sunt destul de ridicolă. Ah, Miami. Pse je mërzit? Kush u mërzit? Të në fikzimit, kështë të lujt. Hey. İşte valla. Ferrari, tyre Ferrari të më jopë një balon. Unë të bo mjau, faleminderit. Shumë, shumë faleminderit. A, ne që pa kalëzane, bëni naj pyqje interesante, kështu t'ja këthej se... Ku e kisu kene zi, e kishin prish shien, apo duk na mirë, a janë vesh mirë, janë vesh si presidente. Sovjetiki, nisë të kotër, më si poqa, heq, ma mirë për muë. Besim, faleminderit. Jina orë për i Prishtine ekstra për ty. Ku je orë? Valla veç me leon, a din që ish, a jenit gashme, jo se jina një nushëm. Shumë. A din që ish, mas bajromet, që jenit gashme, unë e pëllo me dollë një ditë në Prishtinë, hajdi, kret grotë, me burra, me fmi, me qakini, po dollë në Prishtinë, për ju ta këj. Për mu së është problem. E kishëm organizua. Hymja folës. A ki ljëp, po pa i kena. Qështë, jena një nushëm për mas bajramit, tako në Prishtinë, a dina të këllujnë thmija. Që atë unë e vinë mes, që atë i rejëthe, hajde. Nështë asë më një mund po veç, unë jo me vetër, zdaloj për thmive, veç këqër në cila është, ma është nusha, Pe thmive, di nëse jam unë. Vea, që është përshëndetje. Allo, e që është i qënë durë nëtë. Kërti që i durë nëllë, mos më vje era nërësit, la. Zemër, laknur, shumë, shumë falim në dhe. Ja, një me e këmë bo zjedhje në duhur. E këmë morë një dhe të pëldyra. I që është lirë, duhur, të hava. Po është puna se ata fëmija matë mëse, se unë janë, asë durë të smishini. Vëlloj, që të është gjenerotat këtu të rejat, ma të mdaj se une.
Apo më nini njerë, se po të një telefonot. As gjeri, kështu me të vjetra. A mos sejmë në lajfa? King, faleminderit. O bevsh Hugo King. Sofra jera i ke pos, please. Dush me orë më mamoj qiren me dit. Shtu që? Mos i hi fillit se mund është më rëshit. Ja, ja, masa nina nuk mund është më dit. Se qa je të prit, a mos po dun më il. Wow, unë e buna repire, e tripin me të aprish, e masa ne si kërmoc ti me mundit. Ja, ja. Simi, simi, o shtuprit, hajde, hajde, me varit. Oh, Mr. Happy, hello, hello. Doli gondja në bërën gjere, për me posi kush po vjen na vjen një djallë beqar, zemrën ti me ma kamat. Oj, loj, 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 lale, oj, loj, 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 lale, kujtova se bin të shi, ato ishin lota ti. Hey, Mr. Happy, I'm fine, and you? Mi mrama, si je? Mirë, faleminderit, ju? Mirë, faleminderit. Po, shajt ka pranuar se kishte dalë. Po, okay, s'po të marr koma shumë. Ja, ja, ajt, se një lupë e bajnë. S'po të prit. Okay. Si jeni? Mirë. Qysh po galoni? Bukur, ti? Mirë, për shtyna. Me vje mirë, apo dhejz? A? Apo dhejz kur pështyni? Vallaj, duhet me shty. Po do të me lejz? Mas me shty nuk lejzet. Të shty, dikur do të me lejz? Po dhe, ani pa shty zban. Po dhe pa. Unë po të vefa apo dhejz kur pështyn? A, ti e forte. E forte e ti? Shka? Po tham se ty obezat me të parën. Ski nevoj me shtyn. Unë edhe që në lere kam. Aaa, shumë mire pas ke. Shumë mire pas ke ti. E po e ti e se kë ke bitës? Isua e gjës. Kishe një arlote. Ja, ja, i sori, kësë ti? Në më thonë një arlote, nështë ta kishe më dollit një. Naj, naj, sori, kësë jam. Ju, e ka i tjeni? Unë e komunës Drenosit. O, mje shumë. Shajtonin, që sheki? Së pëtë një, heq. Shajtonin, që sheki? Hej, mos ja ke qitë gishtin atë me grafpunë. Ja, ja, najnë. A e kini të ku jetë të jetute? Në Zvicër. A?